Arnogu jo, vështirë se do filmohet më duke shpërndar, ndihma në për Kosovë. Burri nga Franca me nështëtësi serbe që utheqë organizatën e qëajtur solidariteti për Kosovë, po shiet si rëzik për shtetin dhe lësa të shpalët për sani pa të shiruar. Duke u thyrë në informacione operative, e policia kosovare gujonin e ka identifikuar si person me mision të fshehur, andaj ndodhi ndalimi i hyrjes të ti në vend në fillim të javës. Në pikën kufitare merdare, forësat e rendit të ndaluan fal informacioneve nga Agencia e Kosovës për inteligencë. Një burim nga KI i tregoj klan Kosovës se për çka bëhet fjallë. Ne kemi identifikuar lidhjet e këtij personi me njerëz dhe organizata të dyshuara të profilizimit rusoserb. Zotriu në fjalë thotë se në Kosovë vjen për të shpërndarë ndihma për njerëzit në nevojë, por kjo sipas identifikimeve tona operative është mbulim i punëve të rrezikshme që ky person bashkë me organizatën e tij i bën në dëm të shtetit të Kosovës. Vetë francezit deklaroj për mediat sërbe së mbajt për tre orë në merdare, duke u pjëtur nga autoritetet e Prishtinës në detaje për t'ju kumtuar më pas lojmi se nuk mund të hyjë në Kosovë. Për aktivitetin kunder thënës të Gujan, që e tonë në Beograd, klani kështë raportuar në fund të vitit të kaluar. Kjo ishte hera parë që një televizion kosovar kështë të gjiruar ndore në ndihmave që kjo e banenkas për sërbet në Kosovë, krejt në në petë ku në kishës ortodokse. Govorimot... Nuk duat të flasë për politikën e lartë që është prezente këtu në Kosovë por edhe në vende tjera. Ne do të kursehemi rreth këtyre zhvillimeve të mëdha dhe do të bëjmë diçka konkrete për fëmijët dhe njerëzit që jetojnë këtu. Autoritetet kosovare pa të mpranuar për glanin se nuk e kanë asni informacion për këtë aksion të djetori 2017 në fshatin Kuzmen të fushë Kosovës.